Mos ndoshta Heidi pranoi tërthorazin ndarjen e saj nga Romeo, në një nga ngjarjet e përfolura të medjave rose, kohë të fundit ka qenë ndarja mes Romeo Veshe dhe Heidi Bacit, prej ditësh pothuajse se dyshja kanë dhënë fund marrëdhënies së tyre, gjë e cila ka sjellë që ata të mos postojnë më foto dhe të mos jenë më bashkë. Derisa vet Heidi vendosi të postojë një status në profilin e saj në Twitter, të cilin e fshiu shumë shpejt. Ju kam shumë xhan, nuk dua t'ju mërzis, vetëm kaq do t'ju thoja. Unë jam mirënjohëse, falendëruese për të gjitha ka shkruar ajo. Mos ndoshta në këtë mënyrë Heidi pranoi tërthorazin ndarjen e saj nga Romeo.